Në prag të Shën Valentinit, prodhuesi belg I çokollatave Bernard Chobet shpreson të shkrijë zemrat e të dashuruarve me një çokoladë të re të përbërë nga karamele, mjedër dhe fruta pasioni. Përveç Krishtlindjes dhe Pashkëve, festimet për dashurinë dhe romancën janë për prodhuesit belg të çokoladave, një tjetër mundësi për të treguar aftësitë dhe originalitetin e tyre, duke ndjekur gjurmët e artizanit të famshëm Jean Neuhaus. Shpiksi I pralinës me lëvozhk të fortë dhe të mbushur me krem në 1912-ën. Chobet fitoi famë pasi u vlerësua me titullin e pasticerit më të mirë të Valonjas, nga guida franceze e restoranteve, një pikë e rëndësishme në karrierën e tij katërvjeçare. Për ditën e Shën Valentinit, natyrisht përgatis çokoladë në formë zemre, por ka një shumë lëshmëri të tyre. Është ajo me karamele dhe krip deti, që duhet provuar pa tjetër sepse njerëzit e adhurojnë. Krahas kësaj, bëra një me kokra mjedre, si dhe një tjetër në formë zemre, të mbushur me dashuri, fruta pasioni dhe kajsi. Dikur shitës për një nga kompanit më të mëdha belge të telekomunikacionit, jeta e tij mori një drejtim të ri, kur një vizit në një panajër çokoladash, e frymëzoi me pasionin e ri dhe shtyu të ndëronte karrierë. Ne vizituam një stand, pastaj një tjetër e me radhë, derisa në fund të ditës I thash vetes, po, do të ishte bukur sikur të bëja këtë punë. U stërvita për 2 vjetë dhe pasioni erdhi natyrshëm. E ndodhur pak kilometra larg Brukselit, dyqani I Chobet nuk ka asgjë për të pasur zili ëmbëltoreve të kryeqytetit, shtëpi e disa prej markave më të njohura të çokoladës.